Falënderimet i takojnë Zotit të gjithësisë. Pranoni përshëndetjet e mia kudo që jeni. Ju lutem që këtë video të ndigjoni deri në fund. Njerit shprehni mirësin tuaj dhe shprendane me shokët, miqët dhe familjarët tuaj, në mënyrë që sa më shumë njerëz të përfitojnë nga kjo video. Faleminderit. Të dashur qytetar, njerëz të mirë, tani jem duke kaluar një kohë jo të lehtë, por me vullnet, pa frikë e panik, mund të ja dalim, si gjithmonë. Ne e dim, se përpos farmacisë e jashtme, ne kemi edhe farmacinë e trupit tonë, të cilës duhet t'i besojmë. Trupi ynë është në gjendje ta shëndërroj vetë vetën, ta mbroj vetë vetën, por nevojitet një mendje e qetë, e relaksuar. Kur të ju vije në mendje një mendim jo i mirë, thuani, cili është mendimi i miradhës, dhe mendja fillon të qetësohet gradualisht. Bëjeni këtë, derisa nuk keni mendime që nuk janë tuaja, që nuk ju shërbejnë juve. Gjithashtu, për të qetësuar mendjen dhe trupin, ju ndihmon shumë edhe frymarrja e thellë. Merrni disa herë frymarrje të thella dhe lirojeni, dhe gradualisht mendja juaj do të qetësohet. Trupi juaj do të qetësohet dhe ju do të ndjeheni më mirë, me një energji të re, më të fuqishëm, më të fortë. Unë tani do t'i flas direkt në ndërgjegjes tuaj, e cila pranon çdo gjë si të saktë. Unë tani po i flas fuqisë tuaj, shpirtit tuaj, zemrës tuaj, trupit tuaj. Unë tani po i flas ekzistencës tuaj. Ju jeni shpirti, trupi dhe mendja. Ju jeni dritë dashuri. Ju jeni hyjnor. Tani, unë do t'ju jap disa afirmime që gjithsesi do t'ju ndihmojnë, pa tjetër. Këto afirmime do të ndikojnë në nëndërgjegjen tuaj dhe do t'ju ndihmojnë të shëroni trupin tuaj. Dëgjojeni këto derisa fleni për një kohë të gjatë, derisa nëndërgjegja juaj i merë si të vërteta. Ato që ju i thuani, i ndjeni për veten tuaj. Thuani bashkë me mua, ndjeni këto që i thuani dhe merrni si të vërteta. Trupi juaj ju ndigjon. Trupi juaj pranon çdo gjë. Bëhuni të hapur për këto afirmime. Trupi im është plotësisht i shëndetshëm tani. Unë jam i fort, i shëndetshëm dhe energjik. Çdo frymarrje të thellë që unë marr shëron trupin tim. Mendja ime është gjithmonë e përshtatur me mendimet e shëndetshme. Unë jam e hapur për shëndet të plot. Unë e lejoj shërimin. Unë e lejoj dhe jam e hapur për shëndet. Unë nga momenti në moment po ndjehem më mirë e më mirë. Çdo qelizë
në trupin tim është plot jetë dhe gjallëri. Unë jam e shëndetshme deri në nivel qelizor. Çdo organ në trupin tim po funksionon për mrekulli. Jam falënderuese Zotit të plot fuqishëm. Unë jam i fort. Trupi im është i shëndetshëm. Unë jam i fuqishëm. Trupi im është me shëndet të përsosur. Tani unë e dua trupin tim. Unë jap sasi të mjaftueshme të ujit trupit tim. Diell, ajër, natyrë të mjaftueshme. Ushqime të shëndosha, perime të gjelbërta dhe çdo gjë që është në dobi të shëndetit tim. Tani e shoh veten plotësisht të shëndetshme. Trupi im po shërohet shpejt dhe lehtë. Jam shumë e lumtur dhe mirënjohëse për këtë. Unë tani zgjedh lumturinë dhe shëndetin. Unë gjithmonë bëj zgjedhje të shëndetshme. Unë kam shëndet të fort. Kam imunitet të fuqishëm. Unë kam një mendje të shëndetshme, të qetë dhe të relaksuar. Jam mirënjohëse dhe falënderuese Zotit të plot fuqishëm për zemrën time të shëndetshme. Faleminderit Zot për kokën time të shëndetshme. Faleminderit Zot për mëlçin time të shëndetshme. Faleminderit Zot për mushkrit e mia të shëndetshme. Faleminderit Zot për luksin tim të shëndetshëm. Faleminderit Zot për zorët e mia të shëndetshme. Faleminderit Zot për veshkët e mia të shëndetshme. Faleminderit Zot për gjoksin tim të shëndetshëm. Faleminderit Zot për shpinën time të shëndetshme. Faleminderit Zot për duart e mia të shëndetshme. Faleminderit Zot për këmbët e mia të shëndetshme. Faleminderit Zot për gjakun tim të shëndetshëm. Faleminderit Zot për lëkurën time të shëndetshme. Faleminderit Zot për çdo qelizë në trupin tim të shëndetshme. Faleminderit. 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 Unë çdo ditë në çdo mënyrë trupi im dhe unë jam më e fortë dhe më shëndetshme dhe më shumë energji. Besimi na jep forcë. Faleminderit Zot që më ke bekuar me shëndet të trupit dhe mendjes dhe më ke furnizuar me gjitha të mirat. Dashuri, shëndet, bekime, lumturi, paqe për të gjithë dhe për të gjitha mjediset. Faleminderit që jeni me mua.